se jeni kampion tashmë, u pash edhe entuziazmin personal, entuziazmin tënë s'kishtë si të mkallonte. Gjithë shkodranët e kanë shijuar, kanë festuar, kanë pritur deri në orët e mbrëmjes. Çfarë vlen për tu veçuar Ergys? Festa ka zgjatur deri në orët e para të mëngjesit, të ditës sotme. Unë që kam vonë, kur them në orët e mbrëmjes. Në orët e parë, rreth orës 3 apo 4, ka përfunduar festa e tifozërisë shkodrane në rrugët e qytetit të Shkodrës, duke thyer ndoshta ato rregullat e pandemisë dhe të orës policore, çka penalizuan që festa të mbëhej me një koncert madhështor në qendër të qytetit të Shkodrës. Megjithatë, shkodranët kanë pritur ekipin Kuqe Blu që në hyrje të Lezhës, duke shoqëruar me karavan gjatë prej rreth 5 kilometrash. Ekipin e Vllaznisë, e cila u shpall mbrëmjen e djeshme fituese e Kupës Republikës, pas 13 vitesh në Shkodër rikthehet një trofe dhe ky është një lajm i shumë pritur nga tifozëria shkodrane. Entuziazmi ka nisur që në shkallët e Air Albanias me ngritjen e trofeut nga kapiteni i Vllaznisë Gurishta për të vluar më pas në Shkodër, ku siç thash janë pritur nga më shumë se rreth 2000 tifoz, të cilët në sheshin para bashkisë së Shkodrës e kanë kthyer në një fest mbrëmjen e ekipit fitues Kupës së Republikës. Për Shkodrën, për Vllaznin, është, ne e themi shpesh në Shkodër, Vllaznia nuk është vetëm një skuadër futbolli, Vllaznia është një fe për shkodranët, dhe si e till është pritur me entuziazëm të jashtëzakonshëm, pasi kishte vite që pas shumë oscilacioneve, Vllaznia edhe ra nga kategoria, më pas rikthimin Super League, një proces privatizimi i ekipit të Vllaznisë dhe shpresa për të rikthyer Vllaznin aty ku e meriton si djepi i futbollit shqiptar. Është vërtet entuziazmi na ka përfshirë gjithëve dhe mua personalisht ku kam ndjekur ekipin edhe gjatë ditës djeshme në stadiumin kombëtar Air Albania për ta shoqëruar më pas drejt Shkodrës dhe në fytyrat e çdo shkodrani gjatë ditës sotme sot ka vetëm apo në diskutimet ka vetëm një kryefjalë, është Vllaznia dhe fitimi i Kupës së Republikës. Me shpresën që Vllaznia të qëndrojë në të tilla nivele, falë edhe angazhimit jo vetëm nga sponsori i klubit Bashkia e Shkodrës, por edhe me procesin e privatizimit, të ketë një Vllazni pretendente ashtu siç ka hije. Mirë, faleminderit Ergys për gjithë sasollet në vëmendje. Ne do të ndjekim pak edhe ndoshta një pjesë të atmosferës, teksa bashkë përshëndetemi këtu. Ka të bëjë fakt me emocionet sportive, kemi ndarë dhe më herët, por shkurtimisht ne i shohim, janë edhe pas krave të mi. Kjo është atmosfera të cilën ne po e ndjekim në këto momente së bashku, që i ka bërë gjithë shkodranët bashkë dhe kthehen triumfator futbolistët. Këto janë pamje që cilin në normalitet duke arruar ndoshta edhe COVID-19. Gjithsesi, janë pamje të cilat cilin dhe një lloj pozitiviteti.